është në fakt që ajo është kombinimi pse qytetarët realisht refuzojnë me çdo kusht me kriju shumicë për vetëvendosjen në Prishtinë, për shkak se rikthimi do të thotë më kthy te kunjat edhe kiflet e menaxhume për 8 vjet në stagnim të plot Prishtinës. Absolutisht në stagnim të plot. Edhe kthim tek vetëvendosja e cila realisht në cilin do kombinim. Dash në nivelin qendror, dash në nivelin lokal, ka dështu me tregu model qeverisës në të gjitha aspektet. Tash kemi kandidat tjetër, plan tjetër, program tjetër. Nëse keni përcjell, o dashtë tash me na rikthy shpendamentin këtu, s'ka asnjë sens. Ideja është që e keni pasur edhe një premtim për autostradën për Gjilan, edhe stadiumin Gjilan, edhe ujin e pijes në secilin fshat. Nuk ka ndodhur. Do thotë ideja është unë thash më herët. Megjithatë Albani përfiton pa balotazh. Mira është shumë e mirë. Sipas gjitha gjasave. Ideja, po që na nuk jemi të folur këtu për idenë e punë janë kry, edhe në Gjilan, edhe në Kosovë, edhe në qytete tjera. Këtu janë për kufizime gjenerale, unë po flas specifikisht. Prandaj fituam zgjedhjet e kaluara. Për kufizim general është specifikisht për kufizim general. Koncepti është i ri, kandidati i ri, lëvizja ridinamizuar, fituese zgjedhjeve të fundit, komplet. Kandidatin e ri. Kandidati i ri ka qenë ministri i kulturës 4 vite. Ndërma të sukses 4 vite teatrin e kontor të Prishtinës e kena pa rregulluar. Një objekt me 5 janë rregulluar 2000 objekte tjera në Kosovë. Janë restauruar 2000 objekte tjera. Një muze kontor që e kena të vetmin në Prishtinë që 5 vite është pa renovuar, i pa kryer. Që 8 vite muzeu etnologjik, etnografik i Kosovës është pjesërisht i kryer. Do thotë nëse nesër një turist. Po ato 10 hektarë që janë shpronësuar në plan të qytetit janë një turist, veç ky ministri ka po ta përfundoj vjerova. Janë kanë shku miliona euro aty për shpronësim, janë bërë gërmime, zbulime arkeologjike që janë pa më herët këtu. Unë mendoj që i bën debatit, është frut, veç me lënë në përfunduni. Po, lutem. Po tash profesor, me përfundu, po, rregull, po çka po përfunduat nuk bën më i fuqishëm të tentu më mbulu mu zonin, apo kupton? Po ju jeni zotëja bazë. Argumenti yt është ai kur ti argumenton për një çështje e cila në mënyrë faktike mundet mu argumentu. Po faktike. Po, faktike. Po flas vetëm në mënyrë faktuale. I ki 4 vjet diskriminim të sektorit kulturës. Po kjo është konstatim kështu absurd, subjektiv, diskriminim. Po marr diskriminim ki zonin e artistave edhe njerëzve që s'kan ardhur shprehje asnjë formë. Është subvencionuar. Kur s'kan qenë më të ndihmuar artistat, kur s'kan qenë më të ndihmuar shoqatat kulturore, kur s'kan qenë veç me marr frymë dhe nuk lënë me përfundu bre? Ose po të lë, vazhdo ti. Po si të thon kur gjot me sens, po mendoj. Tash duhet me dalë ti nga ajo rrejtja mbledhje që ka me. Për me kuptu ti diçka, është me sens ajo duhet më ndëgjuni herë mas pori. Po duhet me dalë pe aty mbledhje. Shisa ndëgju